të të ngulmoj këtë nxjerrin, pak ne duam trupat, nuk duam as gjë tjetër. Trupat po kërkojmë. Shteti s'po punon ashtu siç duhet. Se po të punonte, do kishte bërë, ishin se 6 ditë, po këtë një muaj. As një komunikim s'kemi, as ai sulli, ja, më thon, është sin harres me te për kjo punë. Këtë kërkojmë nga shteti të bëj ato të vetat. Se i ka mundësit. Ju jeni, nëse më të pyes, kush jeni? Po jam kujtim Krasniqi Xhaxhaj. Xhaxhaj Fatmir, Sulevarit ose Krasniqi. Këta kërkojmë ashtë edhe, kërkojmë gjë tjetër. Çfarë dyshoni, keni dyshime? S'kemi dyshime, se po të kishim dyshime, është tjetër gjë, do kishim komunikuar dhe ne me policinë. Nga moment që s'kemi dyshime, s'kemi që a themi. Kërkojmë nga shteti, shteti mund ka mundësi që t'i bëj veprime, t'i gjej. Një version të paktën që ka dalë në media është mund të ketë qenë një konflikt pronësia në lidhje me tokën. Dhe nuk ka lidhje. S'ka lidhje. Nuk besoj. S'ka pas nevojë një pion për ato gjëra. As për konflikte, as për gjë. Se po të kishe konflikte, nuk del tjetri lirshëm. Si i keni konceptuar këtë protest ditën e sotme? Protestën e kemi arë për të bëjë protest këtu, paqësore. As njëherë me dhunë, as njëherë në vetë mendje për ato gjëra, paqësore, që shteti të ngulmoj dhe të gjej ato që është për të gjetur. Kaq. Vetëm për këtë jemi këtu, si jemi për gjë tjetër. Faleminderit. Po ju zotri? Po, bëj kërkim.